I ke fshirë letrat. Bum ati, bum këti, shimi jashtë. Vetëm ty. Urime. Ej, vetëm ty s'do t'jap hapësirë. Urime. Vetëm ty jo. Letrat shkuan. Jap edhe Gretës, po ty s't'jap. Zhoni! Ciao! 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 Ciao, shpejt! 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 Ciao! Ciao! Ciao, shpejt! Ciao! Lojtar kot! Keni ardhë me hangër bukë kot! Ciao! Ciao një lojtar kot. Lojtar injoranta. Lojtar që s'keni mundësi për me hangër bukë në shpi. A ça ju pres me ju ba unë ju? Qa? Ciao një, ciao. Ciao. Ciao Greta Spiunja, ciao. Tu të përdor hapta Selin. Ciao. Se s'ke ku në shpi, duhet me, hej, duhet me luftu një jetë me ti, për me pas shpi. Ciao. Ciao shpejt. Ciao. Ciao një shpejt. Lojtar kot. Ciao. Shpejt. Shpejt, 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 shpejt. Shpejt. Ku i ke tuja ti, budalla? Para se me ja ba gruz që nuk do. Shpejt. Shpejt. Hajde. Jepi, fute këtu. Blloko rrugën. Pse se bllokon rrugën pra? Pse se bllokon? Pse se bllokon rrugën? Jepi, ulu. Ulu. I lanë njerëzit jashtë. Ulu. Ulu shpejt. Ulu shpejt. Ulu shpejt. Ty s't'jap hapësirë, mos, mos u vrit me një. O budalla, po a di ça do me thanë më i preferum për orë, o, o, o i trash. Ciao, o Shëndrit, ciao. Që do të bëjnë ty? Ti maksimum ke me më fresku. Nxjerr jashtë. Ke me fresku. Do të nxjerr jashtë. Ke me më fresku maksimumi. Do të nxjerr jashtë. Që ta dish. E kuptove tashi që njerëzit e urrejnë karakterin tat. Nuk e ke idenë për orë sa ke marrë. Qëse mirë i thot ai ka marrë 5 vota, ti mund të kesh marrë 10. Njerëzit e urrejnë karakterin tat. Mos Ishte vin një keq. pre... një e, si Ty ishte s't'jap hapësirë. preferum. Ishte Ti një. i preferum vlla, ti s'ke nevojë Ndër për të bukë. gjithë më i Ti jap preferuari. tyne. Ciao, au, o shpërthim lumi, ciao. Kjo do të thotë që Ciao, o njerëzit shpërthim lumi. njerëzit e urrejnë. Ciao, or burr, ciao. Ciao, o shpërthim lumi, ciao. Ciao pra. Ciao pra. Ciao, se s'ta kena borxh me të majt. Pa pagu qiran. Ciao, o shpërthim lumi, ciao. Banor, vendosi mikrofonat. Veni mikrofonat se si jeni këtu. Të dy e njoh, kështu që s'po i prek. Gjithmonë ti mikrofonin... Jo, prit, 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 jo, jo, ja po. Që ku e ke? Go. Go. Ço. Edhe dalëm ka dalë ke. Ço. Ço. Ku ka këtu më hangër bukë falë, o vlla? Oh, qeral. Mirë, top. Ja. Hasan. Ah, së kulesh ti. Afër mirit, afër mirit, moj bjonde. E bjonde, bjonde bukur, afër mirit, e? E, qa pret me të ba, kapoja që mësoj qa me ba. S'ke me pas shans për me fjet aty. O keni me lanë roje, o do flej unë tanë kohën i tu. Tanë kohën. Qau mu shkojmë bjonde, qau! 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 Ku e ke atë? Shpejt se vllai i madh. Shpejt. Ku e ke mikrofonin moj? Ço. Ço, afër Mirit. Zgjati dorën. Dora. Dora, s'dorën. E ka zgjatur Miri dorën. Shpejt dorën. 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 Dorën moj, dorën. Ej, o çupë, dorën moj. Ço moj dorën, dorën. Mikrofoni. Ku e ke mikrofonin moj? Ku e ke mikrofonin moj? Shpejt, ku e ke mikrofonin moj? Mikrofonin. Ja ku e ke. Shpejt, mikrofonin moj. Shpejt mikrofonin, mikrofonin. Mikrofonin. Mikrofonin moj, ej. Mos më gjuj moj ti, ej. Mikrofonin. Kujdes mikrofonin moj, mikrofonin, mikrofonin. Mikrofonin, shpejt. Mund të më sjellësh kutinë. Mikrofonin, ja ku është kutia, shpejt. Merri shpejt. Merri shpejt, shpejt, shpejt. Nuk do flesh ti, shpejt. Ua, avash, ja. Kujdes mikrofonin me dhunën, ja. Po të them zhduku andej. Shpejt, shpejt, merri. Ik andej bashkë me to, ik andej. Selim, kujdes mikrofonin. Legen.